zarfeve? Për të vërtetës Partia Socialiste që më e fokusuar dhe më vëmendshme në të fushat, pak me votën e diasporës, që në fillim të herës ka qenë prezente. Për të vërtetës nuk ka patur të paktën në dijenin time impresione siç është thënë gabimisht në media, madje ka qenë disa individ që kanë kërkuar t'ja ngarkojnë Partisë Socialiste, por fakti nuk është e vërtetë sepse po të marrin praktikisht procedurën që ndodhi në Greqi, DHL që ishte kompania kontraktore, i ka dhënë disa nën kontraktorëve shpërndarjen e postës, zarfeve. Pra nga ky moment e këtej nuk ka asnjë lloj kompetencë përgjegjësi Partia Socialiste apo kudo qoftë, apo Partia Demokratike kudo qoftë. Ishte përgjegjësi e kompanive postare në Greqi. Jam dakord, e cila me sa duket ashtu sikurse ti e the në fillim të raportimit tënd, nuk është se e realizoi punën e vet ashtu sikurse duhet të ishte, pra, sepse të është dashur 2 javë kohë që të marrësh zarfin dhe më pas ta dorëzosh atë. Ashtu sikurse ty, a ka patur probleme të tilla edhe me qytetarë të tjerë edhe në vendet e tjera të Greqisë, jo vetëm në Athinë? Për llogarisin që diku tek 20.000 zarfe në Greqi të janë humbur ose nuk janë arritur të merren të rriqen nga qytetarët për shkak të pamundësive si të shërbimit postar apo edhe të gabimeve të tjera që ka patur ndoshta edhe nga KQZ-ja, sepse shumë qytetarë kanë patur dëshmi që thonë që nuk janë të dhënat e tyre që u deklaruan në aplikacionin për. Pra ka pasur një ngërç aty. Posta nuk e ka bërë as pak punën e saj, nuk ka telefonuar askënd, nuk ka informuar askënd, përveç ata që kanë pasur email, ka marrë një email në atë. Kjo ka krijuar një konfuzion. Por, gjithsesi, duke patur parasysh specifika që ka Greqia, mendoj dhe gjykoj që llogaritë më shumë se 50.000 vota kanë ikur nga Greqia për në Tiranë.